Kam përshtypjen që kemi filluar të bëhemi të vetëdijshëm për këtë që kemi. Mbase të mësuar edhe të varfër, duhet ta pranojmë, po edhe të padalë se s'kemë çfarë ta krahasosh. Sa më i varfër ti jesh, aq më pak të pëlqen vendi yt, se nuk e kemi se ta krahasosh kur je i padalë. Sa më shumë të dalësh, edhe aq më shumë i thua vetes, po pse paska ai më shumë se unë? Unë e kam. Nuk e di, si ja ke bërë me njerëzit në vend? Ke mundur të mbash njerëz të punojnë klientë? Unë faktikisht kam fillu të i mlelë nga Shkodra, destinacioni për gjithë mëgjes mlelë staf nga Shkodra, deri në Bogë, edhe i këthej edhe mas dite. Kam edhe nga aty zonat për rreth, por më shumë e maj kam nga Shkodra. Shkodra, që venë e vinë. Se venë e vinë, se rrinë edhe flajnë aty. Ashtë të i konceptit që përnojnë 4 ditë, rrinë 3 ditë. Kështë dhe përnojnë pak ma të sforcu më i fje. Kjo është ajo që është për momentin. Shpresoj që kanë më këthy, kanë me kuptua se gjdo rëbë që punën, gjdo njeri që punën në Greci, në Itali, gati rrugat tonë, kanë shku gati kamajerit edhe me i bakshishe me një gjanë, po shkuaj një miero. Shë i miero me i marrë të saktat, pa prejkme, me qunë shpi 12 miero në vetë një punëtori mirë, nuk është keqë, po 7-8 miero në vetë parë gjutë gjanë, se atë hanë, atë pinë, atë i kanë të tana gratis të gjanë. Po me shku në Londër, ku kam jetu një 27 vjetë, nuk të projnë as 2-3 miro. Masit pagush qëra në shpis, masit pagush transportin, masit mas gjitha, kësho, jo japë me garancit plotë këtë. Aji që punon, po aji që investon, ngellet në i lek në fund? Aji që investon ka dy gjana. E para, ka si të satisfakcionin, sepse për mua është kur shof njerëzit që knaqen, jashtëzakonisht shumë atë, unë kam një satisfakcion pa. Të që në rrasë e ishëm të regua i fije biznesmen, do i kishëm investu lekte në Londër, do i kishëm dy të refishua. Po atë knasin shpirtërore që një sot nuk e kam. E kam zilë atë kërët knasin shpirëtërore të parë, në banë lekët aty janë, në banë asë gjithë shkanë regullë, fëmijët e mi aty do i kënë, por shpresoj që të mendojnë edhe tjertë në këtë aspekt, edhe tjertë këthejnë, sëpse po marrim shemëll bogën, boga mund i kënë 50 shpi të mbyllën anë këqë. Të mbyllëra? Unë kam kërkes, jashtë të këni shumë, për dhoma, e për vila, e për edhe për ato dhomat e tyne, ato shpijat e vjetra janë shumë fantastike, pra edhe ata duhet këthehen, vetë që ti bajnë ato shpijat. Hapin dyrë. Hapin dyrë, si thonë kësho. Dhe më thonë, kja është ajo që kërkojmë, jo për jashoj, për gjithë zonës. Pse vërtet, dhe më thonë, ti i ke plëcuar kapacitet e tua, duke pas dy hotelet të mdhenjë praktikisht? Janë plëcuar, Boga ka nevojë sot për 1000 dhoma. 1000 dhoma. Sot që flasim. Sot që flasim. Dhe më thonë, sepse ka kërkesat jazëll nga grupet të mlaja. Ka njërës, kam kërkesat, dojnë më ardhë me bënë dasmatë në bogë, me 2-300 vetë, po ata dojnë me fjetë me nejë 3 ditë në bogë. Duan të bëjnë dasmatë, se ka dhe këtë. Pa tjetër, dhe më thonë, është dasmatë me bënë mes të maleve, me bënë recepcionin të bunë i barektarit. Me bënë pjesë të gropa a portës, atje ku janë baktia. Ku ti thua gropa e portës? Asaj që hapëm një derë dhe unë gjithë më larë? Asaj. Dhe më thonë, njërësit janë tanë kërkojnë, a mund të bëjmë dasma atje. Një dasma ndarë në tre vënde, më thonë recepcionit e buni? Po, dasma të kërkojnë akomodim, sëpse tjetë e dhe më nejë tre ditë, për ata kërkojmë kapacitete. Vinë njërëzit masivisht, vinë agjensite e mla, dojnë shumë agjensite e mla, dojnë shumë akomodim, sepse dojnë mu siguruat. Dhe ty të duhet edhe më shumë, edhe më shumë, pra, i kjo është të tanë ideja që të vinë edhe të bajnë, si të mas me bajnë ju përshtatë venit aty, mas me abuzu me nërtimet, njërëzit ala nuk e konceptojnë si të hujtë kërkojnë sa ma shumë thjeshtësi. Dhe bëthonë, pas tërti, thjesht, ata nuk vinë që a ke ndërtuti, po ata vinë për bukurit e natyrës. Këto përshikoja, nuk e di ishte Mirela Kumbaro në një, se diku e pash të animë, duket se në Lesh, me dikën nga, ishin profesor, ingjenjer ishin nga Kalifornia, dhe aji po i thoshte, më duke po, në fisht ishte, dhe i tha, ne për këtë vim këto. Në thënë, aji praktikisht vinte nga Silicon Valley, e i kështë gjitha, vinte për atë që ofron fishta, që ka ditur të bëj mirë Altini, ka ditur, se ka kuptuar që farë do, se vërtet, duhet të mendosh
globalisht për të zhvilluar ato që është lokale dhe pa kompleksin që çi duhet aty kjo që bëjun. Po i për këtë vjen, sa i vetën e ka atje. Dhe me sa duket ti në Bogë ja ke dal ta rikrijosh një tjetër një oazë të jashtëzakonshme malësie. Se thethi është, pa asnjë dyshim, thethi ja dolën ta ken të tyren të gjermanët, çekët, një mrekulli domethënë, po Boga nuk e kishte këtë zhvillim. Mm-hmm. Ato shtëpiat e ndara me njerëzit në punë të tyre, me një lloj se haroi prap një burr që e pyeta, po ku i ke? Vetëm unë jam, tha. Kan ikur të gjithë se një jetë ka njeriu. Po pse është ky koncepti një jetë ke dhe mos e harxhon vendin tënd? Nuk e di. Nuk e di. Kush do ja thotë që është gabim? Nuk e di këtë gjë. Po ndoshta ti me këtë shembull që ke dhënë ke ndihmuar të fillojnë të kuptojnë çfarë vendi kanë, nga ç'shtëpi janë, nga ç'dhe rrjedhin. Shumë vërtet. Wow, ja vajta e vogël me. Ja, për sëri, qëfar tjetër kishte atë ditë? Përveç nusës, përveç sofrës, qëfar tjetër tregu atë ditë? Atë ditë nuk e di është e pasqyru me këto, po uh-huh. Kena tregua si bëhet, si nxirret gjalpi, si janë ushqime, duhen që kosi, si bëhet djathi. Edhe të gjitha këto? Të gjitha këto, si nxirret mjalti, sepse ne kemi edhe bletë tona. Kanë fragmente, jo shumë të mlaja, të vogla, po esencat e tona, atë shumë gjana sa nështë edhe në media s'ka mujtë me i pasqyru gjithkonë. Po, sepse ishe ndarë në seksion e seksione, komplet. Më duke se nuk e kisha këta, e kisha këta material? Jo, se kam për të gjyruar këta. Nuk e di pse. E pa valon një vendite, po nuk ishe shumë profesionale. Aha, sepse u mblodhën ishe dhe ndrysha, e kuptoj. Por ja, sopra për shumë e ka gjitha. Pjekja e helleve, e fërliqeve, si themi neve. Komplet. A, po, okej. E qingjit. Po, 10 copë të pjek në një vend, më thonë, kjo kishte, vishin njerëzit të knashin, kishin knasi u, ata marrën ata, mësojte, si pjeket, shifta i shpjegote njerëzit, si këtë do pjeket nga dalë, ka shumë rëndësi të pjekja, nuk është dhe më foti zjarë, dhe aty u poqë, dhe kështë. Po, pra, sepse, kjo është, më thë nuk është problemi që të qa mishi hëngre, se tani jo gjithë e njojnë mishin e mirë, por ama gjithë e shjojnë momentin kur kjo sofër shtrohet, ose momentin kur bëhet gati, a ish me zët, a të gjoj pak, ish ofse ka zët? Me rakin dorë, me rakin të zonës, apo ku e meri rakin? Zonë, zonë, rakin të ju. Se si sile të rëzjallë tre herë, ullët sile. Se si është zakoni? Sile të rëzjallë tre herë? Po, tre herë. Me më prumë barësi në shpia. Me vim barësia. Ja dhe mangali, ne i themi mangali. Si dhe të shumë të sa një herë, ullët, pra janë gjithë të tri, djali vogël në prejmër. Ha, u të rëmbaj, më të marim marë, jo. Shishin qaj japin në mollë dhe? Mollë i paqarape. I paqarape. A ju frëksuaj? Më thënë, vjet një djallë në prerë, jepet një mollë i paqarape. Do një djemë ba tjetër, po pëse për qa keni me vajzat? Sa bukur. Ja dhe momenti besoj. Sa të bukura kostumet. Nuk e kuptova, kush i ka sjell kaq shumë kostumet me vete të gjithë, se si li ka? Gjithë me vete, gjithë shoqatat i kanë me vete. Kjo është një pasuri e madhe për ne. Shumë. Momenti që ne kemi, në qoftë se ke zë ma lejo, momenti që ne tregojmë. Turit nera, gzim hebur. A, të këndojnë ty tani? Po e iknohet zotit shpis kur vjen e herë, në kanga atëherë fillën me proceset tjera. Ka respektua grupin Besa në këtë moment, por ajo putiro që rrinë të këthesa... Më falë, putiro?
potiro është potira që godi e sajon kongën në bazë të terrenit, të ambientit, të gjonave të njerëzve ku ndodhet. Për shembull, kjo zakonisht është potiro që rrin, që vjen tek thejesa për hajë zotit shtëpisë, kjo është martesa, do të thotë çfarë eventi keti, çfarë ngjarje ke? Atë rrimën që jo, potiroz do të thotë. Potiro është fjala malësorëshe, dhe bëthan është një diçka që e lidh me e lidh me konceptin që gjithë shka për iknohet e mirë se gjithë me potiro, dhe bëthan potiro është ajo me sa i shala nuk jam gabim, po mirë se gjithë me në koncept. Na nuk kena hymi e zbërtyjë në i herë, po e kena trashigur në ka të partë dhe kena vazhdukshë. Se unë pyes, pyes për gjitha. Po kjo festa e nusës shumë e bukur. Në no, realisht ti mund... Okej, okay, kjo është i festival dhe kjo vërtet ka shpenzime, ka gjitha njerës që vinë, por kjo të ishte një nga pamit më të bukura që mund të organizoheshin kur turistët duan të shikojnë. Duan të shikojnë, njerës dhe duan shfaqen. Dhe kjo është shfaqa më e bukur shumë, që mund të ofroj veriu i Shqipërisë, e është zakonshme, e është zakonshme. Sepse ndo njerë gëzim më duket, kur të gjoj këshu në YouTube, kërësish këngë tona, ca talavara të cilat s'kan të bëjnë fare me traditën. Dhe nuk të ngjisin, nuk të emocionojnë, ato nuk kanë asë gjëtën dhe, ndërsa zëri ti e është zakonshme, është tradita e veriut, e cila, si që të retë, fishkëllima, të gjithë, njerëzit dhe baktin, ashtu dhe loj këngë të regjit njerëzit. Më lejon, që fëse ka zë, më lësho pak, më lësho zërin, reqia. Na është bërë si ku qetër YouTube-i? Jo. Okej. Okay. Ku qetëra nuk na lejon zërin për momentin. Nuk e di nëse kam planet tjera, vazhdojmë të rego, duke ikur që këtu dhe duke shkuar në të tjera pamje, por veshja e këtyre vajzave dhe për tretë të tyre rinor, është një fest tjetër. Dhe një besim që ata nuk do ikin, po do rinë se shpesim. Në bogja vlen, në malësia vlen, shi qasësysh, qasësysh. Në ishëm u lafër tina dhe shishëm, të shumë se ka muzi, me e pas ideal, keq të pashëm, ajo kostumi e banë dhe ma të pashëm se ashtë. Po, kostumit jashton bukurin, qasësysh, sa i bukur, sa i vogël. Qëfar të vunë si për të vunë qëmplet? Veshën Gjamadanin, me vunë këto, shu se ishi mullë të mam nga jo kongë, si i kënohën Zotit Shpisa, si ashtë ajo tradita, njërë se gjithë me Zotit Shpisa. Do me thënë, a ke i prej një dash me kombonë për miqë si të ka në ardhe, do me dashin e kombonës. Dashin pra, vlera ma ma dhe ma, për ne është një mik i mirë, me i prej dashin ma të mirë e ma, ku ke atë herë ke respektu, ku s'ka ma. Tamam.